Jemi sërish bashk, ti e di një super performancë kjo e Top Festit. Se po të Por nuk e di gjithë mirë. Se të pam të vallëzosh, tani dim që. Po më ndihmo ti mua me refrenin. Ti e di. Do ndryshoja vetëm për ty. Ti e di. Të dua. Sa të dua. Dhe me qëra fjalla. Plasi dashuria këtu. Plasi të çokoladës. Dhe me qëra fjalla. A do ndryshoja ti vërtet për një person? Në qoftë se e do. Unë mendoj që apo ai që të do, vedi apo pa vedi të zihet kështu siç të gjithë ndryshojmë nga pak. Ose po era, duke pa, duke bëm i zemra. Hajt. Po kështu jo, jo të ndryshosh për atë se. Kështu jo, jo themi neve, po disa kompromise duhet i bësh se. Nuk kemi asgjë në horizont, nuk kemi ndonjë kështu pëlqim, mos u merr me laf. Sa më unë shkëta. Për këtë paguam fillim, për këtë paguam me laf, dëgjoj. Mirë, faleminderit. Mirë. Do të thotë nuk je vetëm. Kjo ka rëndësi. Nuk je vetëm. Jo, është kënga e Nedës ajo. Sa e poshtë. Çastriga. Shumë emra, sidomos vitet e fundit në bashkëpunim. Do të thotë ti ke patur këngë së fundmi me Yli Bakën, Rëmzi Osmanin, po edhe Angela Peristeri që të ka ndihmuar në tekste edhe në klipe. Angela ka bërë një muzikën edhe tekstin e e këngës Më dhem dashnia. Më dhem dashnia me Olti Curin e përmenda, me Fifin. Po, Fifi ka bërë këngën Mos Më Merr. Mos Më Merr. Sa e bukur është, shumë e bukur ajo. Zgjedh të vish shumë në bashkëpunime apo janë thjesht me Fatmira Breçani, me Fatmira Breçani. Këtë do thoja për Dadën, me Dadën moj. Për këtë do thoja, domethënë shumë emra të njohur dhe shumë emra të shpërndar në gjini të ndryshme muzikore. Muzikore. Po tash kur i bëjmë të gjitha çfarë si, si ndodh? Vin nga një misi e mirë, nga një shoqëri e mirë apo ti zgjohesh dhe kur mendon një projekt tonë thua këtë doja besoj Jonides apo këtë Elon? Apo do të jesh veri Shqipëria mesme, jug dhe everywhere, domethënë. Domethënë ka hallin e dansmave. Si është puna? Jo, kam hallin thjesht të bëj një këngë të bukur. Si, okay. Kjo këtu fillon, domethënë ideja. Mm-hmm. Pastaj në fillim fare, domethënë telat e zemrës me Remzien janë bër krejt në mënyrë spontane. Kënga Dasma ime me Yllin është me të cilin kam një super bashkëpunim, mm-hmm. Dhe dua ta falenderoj publikisht sepse ai më ka ndihmuar shumë, domethënë le të për të prezantuar në jashtë trojeve të Shqipërisë, mm-hmm. në koncerte domethënë tona diaspor. Në diasporë. Dhe pastaj me Dadën është një tjetër gjë sepse ajo që kur e dëgjoj këngën në fillim fare, që pa e dëgjuar fare këngën tha po, domethënë. Të gjitha bashkëpunimet kanë qenë për të prekur pak nga të gjitha trevat shqiptare, sepse mund t'i bëj të gjitha. Okej. Okay. Kështu që doja që dhe njerëzit ta kuptonin që era i bën të gjitha. Me thënë të drejtën e kemi kuptuar, sepse kemi kuptuar gjithashtu që bën dhe rock shumë të mirë. Ajo është, aty është fillesa, aty është ajo është dashuria e parë. A këndon më në koncerte? Rock, domethënë atë kërkon publiku që ti rikthehesh kësaj dashurisë tënde të parë? Do doja shumë. Më ka marrë shumë malli, të them drejtën, po janë disa evente specifike të cilat e kërkojnë atë gjë tashmë. Do të thënë, kur nis, jo se nuk i këndoj më, i këndoj kështu i ngacmoj më nga pak. Reagojnë, por pastaj duan sërish atë era si si e përjetove ti humbjen e Tina Turner, mbretëreshës së rockut edhe kam qar. Do doja që të domethën nisa të shkruaja diçka në rrjetet e mia sociale dhe përfundova mos shkruaja asgjë. Edhe mua njëta gjë më ndodhi. Sepse domethën fillova të shkruaja dhe më dilte një roman. Edhe pastaj lash fare se u ngarkova shumë. Ikonë, legend. Dëgjoj, për mua Tina Turner është një nga artistët ose më saktë është artistja më e madhe ever. Ka qenë dhe është frymëzim i imi që në kohë të herës, që në fillimet e mia. Kënga e saj Simply the Best është një ogur shumë i mirë për mua, që unë të gjitha koncertet e mia i nis gjithmonë me atë, mm-hmm. për të mëhecë mbarë, më jep një lloj energjie ajo këngë. Kam një peng
që nuk arrita dot ta shikoja kur në live në skenë. Kam dashur po, kam dashur shumë ta shoh, por kur u rrita un për dhe u bëra ajo për të shkuar muzika. Për ta parë, ajo u tërhoq dhe pastaj ishte vetëm në për këto eventet e bamirësisë mm-hmm. që krijoheshin. E do më ngeli peng, s'kam të bëj. Do kënaqem vetëm ta shoh në video. Duke shijuar muzikën. Ja shijojm pak muzikën. Shkojmë tek Simply the Best dhe përshëndesim erën. Simply the Best, Tina Turner. Simply the best, gjithmonë më e mira. Tani ika un publikova dje disa video kur Beyoncé, nuk e mbaj më në 2005 duket një reunion, një tribute për Tina Turner, këndonte Beyoncé Proud Mary, mm-hmm. në atë kohë ishte George Bush president edhe me të gjitha, përveç se të gjitha këto fjalë që thua ti, një e vetme, gjithatë padyshim dhe këmbët më të bukura në botë. Ajo ishte 72 vjeç, më duket, dhe fitoi një konkurs për këmbët më të bukura në botë, domethënë është. E tash ti, si e zoti të gjitha. Me që si e zoti të gjitha, çfarë nuk të ka dhënë ty ende? Dhe më thënë që po e pret. Pre juve o donit më bëni mua për të qarë sot këtu të ashtë po, një jo, fare, se, mua po tu e në unë i kam gjitha në të zirë. Mund të dë shpirtërore që do vi rrugës, e këptan se oh. Për talentin dhe për gjithë shka tjetër që ty të rëthonë karierë. A, të kishin tjere të gjysma. Kësaj që ta Jonita. Të gjitha, unë e kam thënë unë të gjitha për një vajzë si unë mendoj që është familja, kështu që në momentin që unë do krijoj familjen time dhe do kem kur të doj madhi Zot një fëmijë, atëherë do them që po i kam të gjitha. Okej, okay. Sa bukur. Për momentin ndiem akoma kështu si e paplotësuar. Je, mjafto ta kërkosh dhe ta thuar se universi ta sjell. Po sille. Era Rusi, nga skenat muzikore shqiptare ku ti ke prekur shumë apo programe të ndryshme televizive, se ku ka programe live dhe ku realizohen programe me artistë mirë, Era Rusi është e para. Që nuk e mendon dy herë për qenë e pranishme. Nuk e di, cilat do të vlerësoje më shumë nga gjithë protagonizmat e tua në programe, emisione televizive që te pak më parë ka marr malli për Top Festin, por nuk e di këto do më listoje të tjera. Apo sken festivali, apo koncerte verore, apo nuk e di. Nuk ka rëndësi eventi apo emri i koncertit apo i organizimit. E rëndësishme është mua më ka marr malli mua dhe besoj shumë artistë të tjerë që janë këngëtar të muzikës live. Nena ka marr malli të rikthehet muzika e vërtet. Na ka marr malli, siç tham, do të thënë na ka marr malli që edhe diskotekat shqiptare të rikthejnë muzikën full live, full band. Diskoteka luajn muzikë shqiptare shumë. Po me flasin me USB, me incizim. Do të thënë ideja është dikur, dhe jo shumë vite më përpara, kishim shumë lokale ose më saktë më shumë lokale. Na full live, të cilat bënin muzikë live, kisha kishte një band, ti kishe, do të thënë, më fal, a mos ndoshta nuk ju intereson juve tani t'jeni në fundjava live, se ti në fundjava më shumë të intereson është në një dasëm sa në një lokal natë ku mund të paguar shumë pak. Personalisht kjo nuk është çështje pagesash. Kjo është çështje satisfaksioni energjie profesional. Do thënë, nëse do ishte një ambient siç kam pas një ambient kur vërtet të publiku dashuronte atë gjën që shikonte. Domethënë për shembull muzikën pop rock që unë bëja në atë kohë. Natyrisht nuk isha kaq që nëse mund ta them e njohur apo mund të më njihnin më shumë këto brenda përbrenda Tiranës ose ata që vinin atje. Nuk kisha koncertet që kam sot, nuk kisha të ardhurat që kam sot, por kisha një shpirt shumë më plot se sa sot. E kuptoj. Ah, sa e bukur. E ke zgjedh sot, do na emocionosh. Unë nuk e kam parë herën, domethënë në shumë intervista kaq të kaq të qetë, kaq të shtruar, edhe kaq të sinqert. Jo se s'kan qenë të tjerat, wow. Po kanë qenë më. Shikoj, kemi qenë më kështu, më impulsive. Ne tani jemi sikur kemi hapur zemrën, ndjemë rehat. Më thuaj, a mund të kërkoj erës një top 5 këngëtarët që vlerëson më shumë live-it, me që ishim këtu? 5 emra. Më të rëndësishëm. Jo, nuk do të them 5 emra, po
nuk dua t'i rendis sepse shumë prej tyre do ketë keq kuptime dhe shumë prej tyre i kam me kesha vërtet, por ka shumë këngëtare që unë vlerësoj, sepse neve vërtet mendojmë se kemi këngëtar, shumë këngëtar në Shqipëri, madje nga një herë mendoj që më shumë jemi këngëtar se popull. Çfarë do bësh kur të rritesh këngëtare? Këngëtare. Ke ndonjë çik zë për muzikën e vesh? Po çe, po kam trupin e mirë. Kam trupin e mirë, mund të bëj një klip. Dëgjoj. Në për sa i përket se po devijojm pak, po për sa i përket kësaj unë gjithmonë kam menduar që rinia më mirë të mendoj se mund të bëj muzikë, po le ta provoj. Se sa të rri rrugëve dhe kafeve. Kafeve. Kështu që do të thënë gjithmonë diçka do dali më mirë se sa ajo që po shohim.